Prokuroria e Shkodrës ka dërguar për gjykim nënzyrtar dhe ish-zyrtar të Inspektoratit të Mbrojtjes së Territorit dhe Agjencisë Shtetërore të Kadastrës. Ata akuzohen për veprën penale shpërdorimi detyrës, i kryer në bashkëpunim. Ka qenë pikërisht kallëzimi në prokurori një shtetasie me iniciale AD, e cila ka konstatuar ndërtimin e paligjshëm të një objekti në sipërfaqen e tokës që pretendon se është në pronësi të familjes së saj. Punonjësit e IMT-së Shkodër, Ergys Karametaj dhe Mirsad Hallunaj, përmes veprimeve dhe mosveprimeve të tyre, kanë lejuar ndërtimin e një objekti dykatësh në zonën e Shirokës. Edhe pse ishin njoftuar për kryerjen e ndërtimit të paligjshëm dhe ishin ngarkuar për verifikimin e ankesave të kallëzueses, pasi kanë shkuar në terren, nuk e kanë evidentuar këtë fakt në një proces verbal konstatimi, duke raportuar se nuk ishte konstatuar asnjë ndërtim i ri, në një kohë kur nga kqyrja e bërë nga ana e policisë gjyqësore, është provuar ndërtimi i këtij objekti të ri. Për ndërtimin e paligjshëm të këtij objekti, është dënuar me vendim të formës së prerë edhe ndërtuesja. Punonjësit e kadastrës së Shkodrës, Ardian Dodani, Besmir Lekaj, Erleta Bala, Fation Tahiri, Irash Qari, Suad Smakaj dhe Besmir Vukaj akuzohen se kanë mundësuar legalizimin e 9 objekteve të ndërtuara pa leje në të njëjtën zonë, ku për shkak të statusit të mbrojtjes së veçantë si rezervat natyror i menaxhuar, legalizimi është i ndaluar.